Serbia kujdeset për çdo emigrant në çdo vend dhe i di adresën e tij etj. E kemi pas dedikuar në pasaportën e shteti shqiptar. Po, është i detyruar, po e kemi në kushtetutën. Pikën e parë në unitet kemi për shqiptarët jashtë, pikën 2 e kemi për ata që kanë emigruar. Po e grisëm se kishim shumë çakiza, zonin ta hedhim shuar dhe grisëm ato. Kështu që jemi detyruar me kushtetutë kujdesim, por nuk kujdeset askush. Kuptohet se kushtetuta është ajo që letër çim çakizi për qeveritarët shqiptarë.